Momenti më i dhimbshëm i shkrirjes së gjykatave të apelit, proces që nisi zyrtarisht këtë mërkurë, duket se do të jetë fati rreth 32.000 dosjeve të grumbulluara nga gjykatat e rretheve. Ato do të shqyrtohen tashmë nga 25 gjyqtarët e gjykatës së vetme të apelit, por edhe ky nuk është problemi i vetëm. Ato do të hidhen në short nga e para pavarësisht se mund të kenë qenë në pritje prej muajsh apo prej vitesh. Gjykatat e apelit në Shkodër, Vlorë, Durrës, Korçë dhe Gjirokastër do të shkrihen, ndërsa do të mbetet të hapur vetëm një zyrë informacioni për qytetarët. Kryetarja e KLG, Naureda Llagami, tha në një komunikim me mediat se 27.000 prej këtyre dosjeve janë çështje që janë bashkuar nga apelet e rretheve që u shkrin. Këto dosje pa datë për seancën e parë do të rihidhen në short në datat 1 dhe 2 shkurt. Ajo që është e rëndësishme është që sot që ne fillojmë gjykimet nuk do të dështoj asnjë seancë. Sot qytetari do shërbehet më mirë sepse në ditën që do lej seancën ai do marrë shërbim. Dhe kjo është e rëndësishme për qytetarin, pavarësisht se ku ndodhet gjykata, se e kanë thënë publikisht gjykatën mund ta kishim shumë metra afër shtëpisë, por nuk kishim shërbim. Shkrirja e gjykatave të apelit është vetëm hapi i parë i implementimit të hartës së re gjyqësore. Me shkrirjen e gjykatave të shkallës së parë do të procedohet duke nisur nga 1 maj i këtij viti.